Që nemi popull Shqiponjës, nuk kemi popull Sorash, e besoj shumë të gjithë. Kur dikush thotë që pse ngre zënë Lirmeto, unë ngre që të paralajmëroj. Sepse këtu luhen fatet e vendit për 100 vitet që vinë, të demokracisë, të shtetit të së drejtës, të sartmes europiane. Dhe kjo nuk është i çështje thjeshtë e Lirmetos, është i çështje çdo qytetari të Shqipërisë, dhe ajo që kërkon Ilirmeta dhe do të realizoj pa tjetër si presidenti Republikës, është pikrish ajo që është në themeljet e Republikës, pluralizmi politik dhe vota e lirë dhe e barabartë e çdo qytetari të Shqipërisë. Për këtë gjë ka dhënë jetën në Vizinela, për fjalën e lirë, për votën e lirë, ka dhënë jetën në heronjtë e Shkodrës të 2 prillit, kanë sakrifikuar Mandela i Shqipërisë, Pjetër Abnori e sa figura e personalitete të tjera që nuk u dorëzuan edhe në kushtet e një regjimi të tmerrshëm stalinist.